84. Dëshkimet e përcaktuara. Kapitulli 1. Rrahja me deg hurme dhe me këpuc. Ebu Hurera radiallahu anhu tregon: njëherë solën të pejgamberi alejhiselam një burr që kishte pirë verë. Ai tha: rriheni atë. Kështu disa prej nesh e rrahën me duar, disa me këpucët e tyre, disa me rrobat e tyre duke i bërë si kërbaç. Pasi e lam, dikush i tha atij: Allahu të poshtroft. Kur dëgjoi këtë, pejgamberi alejhiselam tha: mos thoni ashtu, sepse kështu ju ndihmoni shejtanin që ta mund atë. 3. Se Ali ibn Ebi Talibi radiallahu anhu ka thënë: nuk do të më vinte të keq për askënd që do të vdiste duke marrë ndëshkimin e merituar e të liqshëm, përveç se për pianecin. Arsyeja është se nëse ai do të vdiste duke u ndëshkuar, atëherë unë do të duhej t'i paguaja paratë gjakut familjes së tij, nga që i dërguar i Allahut nuk ka urdhëruar ndëshkim të përcaktuar për pianecin. Kapitulli 2. Nuk është mirë mallkimi i atij që pi alkool, sepse nuk konsiderohet fe lëshues. Umer ibn Hatabi radiallahu anhu tregon: në kohën e pejgamberit alejhiselam ishte një burr i quajtur Abdullah, edhe me novkën Gomari. Ai gjithnjë bënte për të qeshur të dërguarin Allahut. Ndërkaq, pejgamberi alejhiselam kishte ndëshkuar atë me fshikullime për shkak të pirjes së alkoolit. Një ditë sollën te pejgamberi alejhiselam për të njëjtin shkak dhe ai urdhëroi të dënohej. Kështu që e fshikulluan. Atëherë një burr nga turma thirri: o Allah, mallkoj atë. Sa shpesh që e sjellin te pejgamberi alejhiselam për të njëjtën gjë. Por pejgamberi alejhiselam tha: mos e mallko atë, sepse pasha Allahun, unë e di që ai e do Allahun dhe të dërguarin e tij. Kapitulli 3. Është lejueshme mallkimi i hajdutit. Ebu Hurera radiallahu anhu tregon se pejgamberi alejhiselam ka thënë: Allahu e mallkon atë hajdut që vjedh një vezë dhe i pritet dora, ose që vjedh një litar dhe i pritet dora. Kapitulli 4. Thënja e Allahut të lartësuar: hajdutit dhe hajdutes prejuani duart, për masa e kësaj prerjeje. Aisha radiallahu anha tregon se pejgamberi alejhiselam ka thënë: dora pritet për një çerek dinari e më shumë. Aisha radiallahu anha tregon se në kohën e pejgamberit alejhiselam, dora nuk pritej për një vlerë më të vogël se ajo e një mburoje, e cila në atë kohë kushtonte një dinar. Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se i dërguar i Allahut i preu dorën një hajduti që kishte vjedhur një mburoj, e cila bënte 3 dërhem.